Qysh jeni tu e kalu? A ju pëlqen atmosfera? Super mirë, atmosfera është e shkëlqyeshme. Po ju pa... Super, shumë mirë. Po ma mirë se pej, hajt... Nuk ka ma mirë, es. A ka shumë shqiptarë në vendin ku jetoni jo? Po valla full, ma shumë se këto. Ma shumë se këto? Besa se po. Që edhe ata po më duhet rëkidje për ne, besa. Qysh e vreni që është një shqiptarë? Durë në gjepa. I ka dy durë në gjepa, po dhe në qështë që? Ose... Edhe më rollet. Po, edhe më rollet. Në zakonisht, ose shkon t'ja bëdur me kështo, kuptat. Një unë për shtyni. Ku jetoni? Nërvegji. Nërvegji. A ka shumë shqiptarë atje ku jetoni jo? Edhe ma shumë shqiptarë kise nërvegjes. Po, po. Shqiptarë edhe somales, dhe ki e nërvegji. Qysh e vreni, dikant që është shqiptarë? Nërvegji atje. Se qysh më shesë unë jam shqiptarë, unë të madhe. Edhe do kësh nervaz, për mashkull. Ku jetoni ju? Në Zvicër. Po. Në Zvicër po besoj që ka shumë shqiptar. Po, kena shumë. E, qysh e vreni një shqiptar në Zvicër? Qysh e vreni? Për shemën që i ka dy telefona, veshet mirë, se Zvicëran nuk veshën ku me ditë mu dalua, na shqiptar kem që e mu dalu pak. E pse dy telefona? Këto e kom morë se e kom pej punës e kom internet gjithë kun. E shqiptari me dy telefona? A pse, pse një e ka për punë, një për shpinë. A ka shumë shqiptar ati ku e të një? Ka bala atje, po që shto se këto në Kosovë, ja. Qysh e vreni një shqiptar në Gjermani që është një shqiptar? Balaj në kujtë e ka që ashtu. Vi me poj që më nesh me ta dhije dhe a shqiptar ke bëlla. Shqipe! E në oni kom fol vesh pak Shqip. Oni jo Shqiptar, Zvicran. Zvicran? Që përqen? A për të pëlqen Kosova atë? Mirë, krejt mirë, po. A është tira parë që ke ardhë? La t'i kua sa? Jo valoj. Gjosht! Edhe për të pëlqen shumë? Po. Vjen qdo vit? Po. Qysh për jo do këtë atmosfera këtu në pej sonte? Shumë mirë, s'ka vend më të mirë. S'ka vend më të mirë. S'ka vend më të mirë se bejë. Se duka gjinit, s'ka më mirë. O pse, bash duka gjini, s'ka ma mirë. Se jem duka gjini. Se gjokin e kem të mirë. Apo? Ku jetoni kështu? Në Zvicër, ona. Gjermani. Gjermani. A ka shumë shqiptar në vendet ku jetoni jo? Gjithë ka ka. O, do, gjithë bën, kajtë botë ko. E qysh e vrejni që është shqiptar? Ballin. Ballin e hunëve. Po pse balli dhe huna? Zdi valla, pëse i ka nga gata? Shumë e ke pak ma të gata. Pani, pre kajt jeni? Jam nga mështëria. Onë si më të pëlqen për qyteti 5? Po, po pëlqen shumë, një atmosferë shumë e mirë. A është të atmosferë shumë e bukur, për këmë ushtë? A jeni rëdiri kërë për ushtërinë, a jeni nga asti kërë një diasporës? Ajë në ushtërinë Kosovë. Nga në Kosovë jetë anë? Po. Ajë me pashë duhe. Tasha mundë të punë ti? Po mundës. Si jo? Ku jetë anë jo? Mundë jetë anë në Gjermani. Qysh po ju do këtë kjo atmosferë me? Shumë me bukër atmosferë, e mërë këllushme. Që që fjallë të mija jetë i thonë. Ja mërë? Po që ashtë të më do këtë